Grisi, e ke gjithë gazetën? Jeni mrekullisht. Shpirt, fole me të. Të ndaj të dalë me dorë. Të ndaj të dalë me dorë. Të ndaj të dalë me dorë. Në në kush për i këtësaj. Ok, LG, what's up? Dhe një natë, dhe një natë sërish pa ty, dhe një natë, za jam është zitë me zitë. Edhe të dashni, I'm a busy man. Dhe ty mire di, vjen dita, vjen nata. Kontrata dhe gjata, hustle. Nuk besoj këna fuck, I'm a gangsta. Edhe bëj që du. Qa kemi për sot regjizore ndërruar? Qa kemi për sot regjizore? 50. With 15 I want all space. After close up we do. I express it too far. How can I want big flat? The light is maximum full. I cannot go there. Okay, you don't know, but I need Ronnie in a big plan. I want to see all this. Yeah, yeah. Dhe një natë, dhe një natë sërish pa ty, dhe një natë za jam. O jetë mirë më? O me të jena. O Xhensila, po jo ka e zbubu Xhensila. Ha? I don't need the sun come in the camera. So, look. Look, like this. Do me thënë, duhet me mbujë. Another one like this, Ronja e mirë. E asjoni, asjoni, asjoni. Oh, wow. I'm too black, bro. Edhe të dashni, I'm a busy man. Dhe ty mire di, vjen dita, vjen nota. Nice. Qa bëhet ma? Qa bëhet ma? Qa bëhet ma? Jetë bindje, jam i sigur se me për këtë lidje. Qa është e imja është e jo tja dije. Nuk ka sen që nënda, s'kap se me qatë. Nuk zushë me të pa ty, po të ndadha. Nuk ka lek, nuk ka sen që unë vejt para dije. Ti jop këtë nësë, s'te më këtheje. Edhe këtu, ha? Ja, që po Marlinës dhe kërë. Ora, dy e mëgjesi. Kjo është fityra e Claudia së mëgjesi. Kemi në akoma në gjumë dhe që më kërë. Dhe në në të ime, dhe të Gjiroj edhe këtë personi, kjo ka në dorë jetën tonë që do në qoj shëndosh e mirë në... Jeni në dorë, si. E ke pak problem këtë pisa. Filmoj aftyrën dhe mbaj përgjësi për jetën time. Respekt. Të pa që e për pa. Në dorë është vetën jetën time në sotë. Në kjerë... Zemër, unë jam e rëndësishme se gjitha këtu. Dhe një natë, dhe një natë sërish pa ty, dhe një natë, za jam është zitë me zeshtë ty.
edhe një nat, edhe një nat. Sërish pa ty edhe një nat, edhe një nat. Me zi është ty. Asnjona, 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 asnjona. Në të telefona, a gjumë kalon të koha. Sa shpejt që shkon të ora. Apo tash nuk jena ma, s'jena ma. Ty t'kam frymarje, ty t'kam muraje. Ua, sa ju, kjo A ti të lumë të majtë Asnjona, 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 asnjona. Zemër t'ja perspekt, edhe t'dashni. Ha më busy man, dhe ty mire di. Vjen dita, vjen nata, kontratat e gjata. Hasela, nuk besoj këna fuck, ha gangsta. Edhe bëj qa du, zemër bëj muzik. Vesh me unë qëcu, ti ke njësi një kritik. Sajmë s'ka nevoj për dhindje, bindje. Jam i sigur se me për këtë lidhje. Qa është e imja është e jo t'ja dhije. Nuk ka sen që nënda. S'kap se me qatë nuk zushë me t'pa ty. Po të ndadha nuk ka lek, nuk ka sen që unë vejt para deje. Ti jop krejtë nëse s'to më ktheje. Asnjona, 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 asnjona. No eating, no nothing. Waldo.